Po ndjej një rrëqetje mishi, sepse është një lajmë shumë i trishtë. Si Berlusconi për mes medjave ti, media se ju kam suar mira qindra mi shqiptarë përfshirë dhe mua gjurën italiane, për mes kanale 5 Italia 1, por në ka dhuruar dhe emocione në sport, mes pronësisë Milanit, dhe ka ndjerë fitues disa herë, por edhe në politikë në këto 30 vite, a i ka qenë një mik i mirë në Shqipërisë, edhe në momente shumë të vështira, dhe nuk e ka praktisë për, si them, dashamirësinë e tij për shqiptarët, dhe ju e dini mirë që disa herë ka qenë edhe në Shqipëri, dhe e ka bërë. Unë e kam takuar një herë në 2011, ku kam bërë një kurs formimi politik në Forca Italia, dhe në atë kohë në shtator, ishte akoma kryeministër, sepse në tetor do të japi tërheqjet, dhe është hera fundit që ai ishte kryeministri i Italisë në 2011, për shkak se ndodhi spredi, pra obligacionet italiane fituan të rriteshin në për tregjet dhe pati një kolaps ekonomik. Megjithatë, kjo është pak pa rëndësishme tani, por po them për personazhin, Berlusconi përfaqëson arketipin e italianit, personi i cili më së miri ka njohur nga ana antropologjike italianët. Italianët gjithmonë ja kanë falur atij edhe egzagjerimet me femrat, me pasurinë, edhe me të kalimin apo thyrjen her pas here të ligjit. Ju e dini që është një personazh që ka pasur mbi 300 e sa procese të hapura, në pak të 2-3 është dënuar, por në pjesë më të madhe ka dali pa fajshëm, shka të regon që edhe magistratura italiane, si që aji e ka akuzuar, e ka përsekutuar gjdo herë për idetë të ti, për partinë të ti, Forca Italia, e cila tashmë besoj se do reformatohet, sepse pasi Silvio Berlusconi në ajo parti nuk ka më kuptim, dhe kjo nuk jetë dhe një të nditje për qeverinë italiane, sepse Berlusconi ishte mastiqi që i mbante Salvinin, pra ishë zëvendës ministri, dhe ishë ministrin e mbrojtshëm të legës e Veriut dhe Gjorgja Melonin bashkë. A ishte personi që her pas here i qetësonte dhe i thonte në arkëre, në vilën e tij për bisedime. Dhe ka qenë një moderues, të themi, një moderator i koalicionit, dhe mund të shikojmë në të ardhmen që koalicioni qeveritar që mban qeverinë do jetë pak në vështirësi, sepse mungesa e tij do të ndihet. I komentuar shumë edhe për aleancat e ti, marrëdhëniet me presidentin Vladimir Putin, apo edhe me lider të tjerë, të cilët ishe një jo fort të dashur nga perëndime. Pra duket se ka ndjekur gjithmonë një rrugë të ti politike, i pandikuar nga konsensusi i vendeve të tjera perëndimore. Në thelb, ai ishte një person, një politikan euroatlantist. Me gjitha të përshkak të një sedre italiane, a i arrit të gjithmonë të bichësoj me leadershipe të ndryshme të vendeve botës. Putin ka qenë një nga këto, por edhe Gaddafi, edhe Sarkozy, po a i ka pasur marrëdhënie speciale, po them, me disa lidere që ne në mund t'i quajmë, si them, diktator apo me emrat të tjerë, por ai për interesat të shtetit italian ka bërë gjithmonë më të mirën për shtetin italian. Në 2011, nëse nuk gaboj, ish presidenti Obama, i kërkoi që Italia të lejonte bombardimin e Libis, pra të mikut i tij Gaddafi,
E, ai e lejoj, në kuptimin që e dinte çfarë po bënte, e dinte pasoja, por pa interesin e madh të Italisë, pra aleancën me SHPA, dhe që nuk e trahtoi. E kuptoj. Por ama, i pëlqente shumë të ishte në qendër të vëmendjes, edhe kur mblidheshin liderë botëror, ai patjetër do bënte një akt, një gest që do të rishte vëmendjen, kam parasysh samitin e NATO-s, kur i la gati 20 minuta të priste, ndërkohë që ky ishte duke folur në telefon, apo batutat e ti për presidentin e zgjedhur të asaj kohe Barack Obama, por edhe për liderë të tjerë. Sidomos në samite me batutat e ti, ai gjithmonë dominonte. Pra duket se ishte nga ata që nuk pranonte të mos binte në sy. Ishte një personazh shumë estrovert, sepse e kështë njësë qysh herët në për kroqera të këndonte, të tregonte barcaleta, të domethënë të arrinte të menaxhonte publikun, dhe kjo i kishte dhënë një përparësi në krahasim me politikanët e tij dhe të tjerë, sepse her pas here për të qetësuar audiencën apo për të miqësuar tregonte her pas here barceleta, anekdota apo ngjarje surreale që e bënin gjithmonë të pëlqyeshëm në publik. Por ai ka gërshëtuar her pas here gjuhën e futbollit, pra këtë dashurinë e spikatur që kanë italianët për futbollin me politikën. Ai përdorte shpesh herë metafora futbollistike në politikë për ta bërë më të afërt politikën me qytetarët. Dhe shpesh herë bënte deklarata që trazonte dy ambientet, edhe politikën edhe sportin. Megjithatë ka qenë një person i suksesshëm në tërsinë e tij, do mbahet mend më shumë se sa kryeministrat e tjerë që kanë qenë kalimtar në Itali. Dhe siç e thotë dhe La Repubblica, që ka qenë gazeta më armiqësore ndaj tij në 30 vite dhe ka themeluar gjithë suksesin e saj si gazetë kundra Berlusconit, sepse ditën që Berlusconi iku nga pushteti, shitjet e gazetës ran me 50%, pra ai ishte një person që polarizonte shumë jetën publike në Itali. Dhe për shumë veta urrëtia ndaj tij ishte e suksesshme, pra ishte fitimprurse. Por nga ana tjetër ai kishte se shumë dikim.